Përshëndetje të nderuar miq të televizionit publik shqiptar, mirëseerdhët në programin Drejt për Drejt në këtë pjesë të dytë të tij, të cilin do t'ja kushtojmë dimrit, por dimrit në shumë dimensione. Do të flasim se si ndikon ai në anën tonë psikologjike, do të flasim për virozat e ndryshme, për problemet shëndetësore që mund të hasim gjatë dimrit, por edhe për një ushqim të shëndetshëm që mund të konsumojmë gjatë dimrit. Unë kam kënaqësinë të jem në këtë moment në studio.